Këto pamje janë për të treguar se sa e vogël duket bota për sultanin, njeriun më të gjatë të gjallë në botë. Por sa është i gjatë ai? Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta shqip. Vjeçari Sultan Kösen nga Turqia, kur ishte matur në vitin 2018, ishte i gjatë 251 cm. Ai është një nga pjesëtarët më ikonik të familjes së rekordeve. Ka marrë famë në të gjithë botën për gjatësinë e tij, ndërsa shuplakat e tij janë 28.5 cm. Sultani vazhdimisht has në pengesa nga vesha e deri te hyrja në vetura.